Inflacioni, edhe pse në mënyrë të ngadalt, është në rënje. Për këtë arsye, Banka e Shqipërisë vendosi të mos arrisë më tej, të paktën momentalisht, normën bazë të interesit. Guvernatori Genseko komunikoi vendimin e Këshillit mbikëqyrës, por duke nënvizuar se mund të nevojitet një shtrëngim në të ardhmen, nëse presionet ndaj çmimeve që vijnë kryesisht nga tregu i punës do të vazhdojnë. Këshilli gjykon se presionet e larta inflacioniste nga ekonomia e brendshme mbeten një faktor rreziku për stabilitetin e çmimeve në vend. Në këto rrethana, Këshilli mbikëqyrës do të monitorojë me kujdes situatën për të vlerësuar në vazhdimsi ecurinë e presioneve inflacioniste dhe për të identifikuar në kohë masat e nevojshme për arritjen e objektivit, përfshirë edhe normalizimin e mëtejshëm të qëndrimit të politikës monetare, duke u kujdesur me të njëjtën kohë të minimizojmë ndikimin e saj në frenimin e aktivitetit ekonomik dhe pasojat e mundshme të padëshirueshme në stabilitetin financiar të vendit. Presionet e brendshme inflacioniste vijojnë mbeten të larta në pasqyrim të kërkesës së lartë për mallra dhe shërbime, të kushteve të shtrënguara në tregun e punës dhe të rritjes së shpejtë të pagave dhe të kostove të punës. Projeksionet e Bankës së Shqipërisë vlerësojnë se inflacioni mund të zbres 9-3% gjatë pjesës së parë të vitit të ardhshëm, i pyetur ndërkohë për kursin e këmbimit. Seiko deklaroi se tregu po monitorohet, por përjashtoi një ndërhyrje të mundshme. Ne tregun e monitorojmë jo çdo ditë, po çdo orë, tregun e këmbimeve valutore nëpërmjet Departamentit të Operacioneve Monetare. Nëse ne kemi ndërhyrë në vitin 2018 për efekt kursit të këmbimit, me vendim të Këshillit mbikëqyrës së Bankës së Shqipërisë, ne këtë e kemi bërë për të arritur objektivin tonë të inflacionit, pra të ruajtjes nivelit të çmimeve, pasi në atë kohë ne ishim në një situatë me deflacion, me një inflacion nën objektivin tonë të Bankës së Shqipërisë prej 3%. Dhe mbi çmimi i kursit të këmbimit në atë periudhë na godiste inflacionin. Sipas analizave të bankës, Europa bie për shkak të prurjeve nga turizmi, emigrantët dhe investimet e huaja, ndërsa rënja i bën importet më të lira duke lehtësuar inflacionin. Javën e ardhshme institucioni qendror monetar do të zhvillojë edhe një takim me bankat për të vlerësuar nëse forcimi i lekut krijon vështirësi për sektorin financiar apo për bizneset.